Thumë gjithë dhe unë jëmë Blero. Kjo rrim shkom për gjithë lezustët e telegrafit, portalit matë ma në vend. Ju të shëroj një vit 2016 sa ma fillimisht shëndet dhe lumturi në familje tuaja. Shpesoj që vit 2016 ju sjell të plesën gjithë dëshirat. Shpesoj që të një vit i mirë, ma pak urrejti shumë ma shumë dashni. Ju do më Blero shumë.